Po... Njeri po bë ka pompa këtu. Ma kapi qik, t'lutem, thuaj ati ta kapi. Gazi të përshëndezim, ma kap një qik ato që bëm po. Hajde, madam, do flasësh. Mirë zemër. Mirë, natën zemër. Luli, kush bën dhe pompa, moj? Faleminderit, ishte një zonjë, kalem punën edhe. Lumë fjeri që të ka aty... Një djanë, po i ku andesi, thoshe ti bënde këtu, ikëm. Po i bënde aty në rrugë, janë... Oke.